këta balistike, pa kanë disa fabrika që janë goditur. E veçanta ishte se është goditur dhe disa fabrika të cilat prodhonin lënd për raketat balistike, të cilat Irani nuk i prodhon dot vetë, por i merr nga Kina. Në këndvështrimin pak të pas disa burime jo zyrtare, qoftë nga Irani, qoftë nga Amerikanët, cili thoshen që Irani do të ketë rreth një vit dhe një vit e gjysëm thuajse të pamundur të prodhojmë raketa balistike, dhe shumë e veçantë në sulmin izraelit, fakt vale e pare sulmi, se ishin 3 ose 4 valë sulmi, ishte që hoqën, le themi, ose eliminuan thuajse të gjithë sistemin mbrojtës ajror të Iranit, pak të në zonën rreth rrotull Teheranit. Ishin rreth 4 baterisë së 300 të mbrojtës ajrore të marra nga Rusia, cilat u eliminuan në sulmin e parë të Izraelit ndaj Iranit, dhe kjo i dha mundësi Izraelit të godiste më pas fabrikat dhe zonat e tjera ushtarake në Iran. Duhet thënë që nëse Izraeli kam shtymin do të kishte vazhduar dhe me disa valë të tjera sulmesh ndaj Iranit dhe do të kishte synuar infrastrukturën energjetike ose edhe programin bërthamor, sot do ishin një situatë krejtësisht tjetër, sepse pam që Irani kishte shumë të vështirë të mbrojë në këtë rast, dhe përqëse mund të bëjmë dallim për shembull nga me sulmit iranian dhe sulmit izraelit, ai Irani ndaj Izraelit ishte një sulm masiv, po që nuk ishte, le të themi, shumë preciz në raketa dhe në koordinatat e kishte, pra në kohë që sulmi izraelit ishte më pak masiv se sa i Iranit, po ishte shumë preciz në objektiva dhe në koordinatat që kishte, dhe tregonte, le të themi, praktikisht në këtë mënyrë për ata që njohin fushën, tregoi që le të themi ndryshim shumë të madh në kapacitetet ajrore mes të dyja vendeve. Ajo Izraelit është në nivel shumë i lartë kapaciteti ajror. Ndërkohë sa i përket Netanyahut dhe vendosmërisë së tij për të çuar misionin e dominimit të tij në rajon deri në fund, sigurisht edhe me bekimin e SBA-ve, do të vazhdojë këtë lloj ofensivash, në një kohë që edhe mbështetjen me mjete të luftës, nëse mund të quaj apo të konsideroj të tilla, i ka. Po thashë më parë që nëse Izraeli do kishte vazhduar sulmet natën e para dy netëve, mund ta kishte përfunduar një herë më, le të themi, rrezikun iranian në lindjen e mesme. Netanyahu është duke pritur zgjedhjet në Shtetet Bashkuara, nuk ka ndërmend bëj asnjë para zgjedhjeve dhe nuk ka ndërmend bëj asnjë para janarit. Ideja është që ka një shpresë të madhe që Donald Trump do i fitojë zgjedhjet. Dhe me fitimin e zgjedhjeve nga Donald Trump do rikthehet ideja e sulmit ndaj programit bërthamor iranian, ku Trump e ka pasur vetë një ide të tillë gjatë 4 viteve ku ka qenë president, por situata e tillë është sot në lindje mesme që ka një lloj justifikimi për ta sulmuar Iranin, se para 6 viteve nuk ishte asnjë justifikim praktikisht, nuk po ndodhte në një luftë në lindje mesme dhe Irani nuk ishte kërcënim, por nuk ishte kërcënim ky që shohim sot, dhe më e rëndësishme është për Netanyahu, por dhe për themi amerikanët që janë në kampin e Donald Trump, kam parë që Irani nuk është aq i fortë në teren se sa duket në letër, dhe kjo, le të themi, ka hequr një pjesë të madhe të dyshimeve, dhe nëse Izraeli me kapacitetet e veta mund të eliminojë gjysmën e gjithë mbrojtjes ajrore të Iranit në një natë vetme, si imagjinoni çfarë mund të bëjë Izraeli bashkë me Shtetet Bashkuara. Pra është një punë që duket shumë e lehtë në praktikë se sa është duke në teori. Pra kjo është ajo që ka pret Netanyahu praktikisht, një fitore të mundshme të Donald Trump për të mbyllur ose për të mbaruar punë me rrezikun iranian në lindjen e mesme. Nëse do fitonte Kamala Harris, pastaj do të ishin në të njëjtat kushte të shemë tani, dhe nuk besoj se mund të kemi një le të themi një goditje tjetër ndaj Iranit, dhe palët duhet të jenë në këto situata ku ndodhen për momentin. Kam përshtypjen që Irani e ka marrë mesazhin nga ana e Izraelit, ku fuqia ajrore e Izraelit ishte, themi, shumë e lartë se ajo iraniane, dhe përsëris edhe një herë që të bësh atë lloj distance me avion luftarak dhe të kthesh prapë në bazën tënde pas 3200 kilometrash është një gjë më të vështira që mund të bëhet në aviacion në raste të tilla, pra tregon një nivel shumë të lartë kapacitetesh, përgatitje dhe organizimi. Ndërkohë, sa i përket vendeve të tjera arabe, janë së bashku, janë në unison, në një kohë që me sa duket agresori kryesor apo armiku kryesor cilësohet të Netanyahu me fuqinë e tij ushtarake, shërbimeve sekrete dhe jo vetëm. Duke menduar gjithashtu edhe për Hamasin apo Hezbollahut që dita ditës po dobësohet akoma më shumë, jo vetëm për shkak të humbjes së trupave në bazë, në luftë të front, por edhe të ekzekutimit të liderëve apo drejtuesve të tyre nga inteligjenca izraelita.